ndoshta me interesin tuaj të likshëm, po është likshëm me versionin e prokurisë ose të policisë. Dhe besoj që ishte më minimale e mundshme që unë të thoja versionin tim brenda rrethanave të vendimit gjykatës së Pergjimetit të ditës së diel. Ditën e njëjtën 27 shkurt, unë dhe dy të punësuarit e mi, avokatët Betim Shkupi dhe Ilir Korbi, janë ndaluar përmes shkeljeve shumë të rënda procedurale, të cilët avokatët e mi, përfaqësuesit e mi ligjor, i kanë paraqitur profesionalisht pranë organeve përkatëse, kur unë personalisht dhe ata, po ashtu, nuk kishte pasur asnjë precedent penal në jetën tonë. Nuk kisha asnjë rrezikshmëri për të larguar nga shoqëria, nuk kisha asnjë rrezikshmëri të kryej një krim tjetër, nuk kisha asnjë mundësi për të prishur provat, për shkak se kisha qenë në përgjim prej muajsh. Dhe në këtë kuptim, mosthirrja normale në organet e drejtësisë, por ndalimi dhe pastaj arrestimi, ishte krejtësisht i pajustifikuar në rrethanat kur një person ndalohet ose arrestohet, pastaj njihet me akuzën. Si gjë, vendimi i gjykatës Pergjimetit të ditës diel e hodhi poshtë masën e arrestit dhe vendosi detyrim paraqitje duke normalizuar disi situatën dhe sigurisht do kishte qenë më mirë hetim në gjendje të lirë sepse s'kam absolutisht asnjë lloj rrezikshmërie. Kisha 2-3 komente të fillimit, 2-3 parashtrime, do të përgjigjem për secilën prej akuzave dhe pastaj do bëj 2-3 shnime të fundit në fund për efekt faktit që kjo çështje, ndër mijëra apo miliona çështje që ka drejtësia shqiptare, shkaktoi kaq bujë. Së pari, unë jam i përfshirë në çështjen për të cilën dyshohem se kam shkelur ligjur, as pak në funksionet e mia si botues, si pronar, juet, por si ortak mazhoritar i një firme legale me një entitet juridik krejt më vete, e regjistruar në QKR, ku unë kam 75% aksioneve në datën 8/5/2019. Duke patur një interes të ligjshëm, pra si ortak, pas opinioneve ligjore të avokatëve të mi, kam takuar, kam paranegociuar dhe negociuar, ndërmjetësuar me persona të ndryshëm në funksion të kontratave për shërbime juridike dhe konsulencash të tjera që ofron çdo studio legale sipas ligjit dhe që janë dhe objekt i kësaj shoqërie tregtare. Nga ana tjetër, veprimi im në kuadër të kësaj studioje kishte ende një karakter përgatitor. Ishte ende në fazë përgatitje për të ndërtuar një sistem tarifash, komisionesh, marrëveshjesh për shërbimet në funksion të sigurimit kontratave për shërbime juridike dhe të konsulencës. Pra ishte një biznes i ri, ishte një kompani e re. Specifika ime në lidhje me këtë sipërmarrje ishte marrja përsipër edhe e fushatave të komunikimit mediatik tek organizatat drejtave të njeriut për shkak specifikës që kam pasur nga ish profesioni si gazetar. Sepse prej 15 vitesh jam në sipërmarrje dhe nuk jam gazetar. Së dyti, personalisht mendoj që në realizimin e drejtave të qytetarëve të Republikës së Shqipërisë, në procese ndryshme gjyqësore, në shkallë të ndryshme gjyqësore, deri në gjykatën e Strasburgut, komunikimi, publikimi, ndriçimi i gjitha rrethanave të çështjeve, është jo vetëm ushtrimi i lirisë së shprehjes në një shoqëri demokratike, por media luajnë një rol shumë të rëndësishëm në gjetjen dhe vënien në vend të drejtësisë, duke siguruar njëkohësisht dënimin e autorëve, por dhe mosshkeljen e drejtave të tyre. E gjitha kjo në funksion të një misioni më madhor, dhënia e drejtësisë. Së treti, duke respektuar vendimin e gjykatës Pergjimetit për ruajtjen e sekretit për përmbajtjen e seancës për vlerësimin e masës arrestit, unë nuk do t'i referohem asnjë elementi të seancës për të respektuar ligjin dhe zbatimin e vendimit të asaj gjykate. Por jam këtu për të përgjigjur të gjitha akuzave të bëra publike ose në nivel mediatik nga prokuroria apo vendimi i gjykatës që ka vlerësuar masën e arrestit apo informacioneve që kanë rrjedhur në media nga organi i akuzës. Fillimisht po i referohem pozitës time në lidhje me dyshimet për këto akuza. Akuza e parë, mashtrim. Në kuadër veprimtarisë time si ortak mazhoritar i studios ligjore, nuk kam kryer asnjë veprim paligjshëm dhe specifikisht në lidhje me akuzën e parë nuk kam mashtruar askënd për asnjë lloj arsye dhe për asnjë lloj çështje. Është një marrëdhënie shërbimi me studios legale dhe personat të kontaktuar, të afërt personave në procese gjyqësore për shkallën e tretë, janë bërë kontakte dhe biseda për të konkluduar një kontratë shërbimesh në një moment të dytë. Shërbimesh juridike në funksion të gjës bazë që ka një studi ligjore, mbrojtja ligjore, për klientë të ndryshëm për çështje në shkallën e tretë, siç janë rasti këtyre dy çështjeve, sepse studio ka dhe shumë çështje tjera me natyrë civile, pronësore etj.
ose familjare. Akuza e dytë, falsifikim. Nuk kam falsifikuar asnjë dokument dhe nuk ekziston asnjë dokument i falsifikuar, as kam nënshkruar, as kam marrë pjesë në përpilimin e ndonjë akti për të falsifikuar një dokument pretenduar nga prokuroria. Akuza e tretë. Fshehja të ardhurave. Nuk kam fshehur asnjë të ardhur, sepse me të dy çështjet për të cilat dyshohet se kam kryer shkelje ligjore, për një arsye shumë thjeshtë, sepse nuk kam realizuar në kuadrin legal studies asnjë arkëtim, asnjë kontratë shërbimi, për arsyen e thjeshtë se në dy rastet kemi qenë në fazën e negocimit. Pra, fshehja të ardhurash është kur ke diferencë midis asaj që shkruan legalisht dhe asaj që merr realisht. Përderisa nuk kemi asnjë arkëtim, s'kemi çfarë fshehje të kemi. Pra nuk kemi konkluduar pas një kontratë, edhe pse kishte filluar puna përgatitore, sepse njëra prej çështjeve, çështja e fierit, e efektivizimit, paraqiste një urgjencë sepse duhej kapur rekursi në gjykatën e lartë, që është bërë brenda datës in extremis. Akuza e katërt, ushtrimi i ndikimit paligjshëm. Për cilën me siguri do keni dhe më shumë interes. Në lidhje me këto dy çështje, për cilat pretendohet se kam kryer shkelje ligjore, nuk kam takuar asnjë gjykatës, asnjë përfaqësues të sistemit të lartë drejtësisë, as unë dhe as avokatët e mi të studios ligjore. Po ashtu në jetën time, asnjëherë nuk kam takuar asnjë gjykatës apo funksionar të drejtësisë për të ndikuar për vendime të ardhshme gjyqësore. Në pozicionet e mia të shumta si akademik, botues, mik, etj, unë takoj kategori të ndryshme personash, përfshi dhe njerëz drejtësisë, por në lidhje me këtë nuk kam takuar absolutisht asnjë person. Pra nuk ekziston. Akuza e pestë, pastrimi i produktit veprës penale. Përderisa nuk është realizuar asnjë ardhur në lidhje me studion ligjore, nuk është realizuar, s'ka mundësi të realizohet asnjë pastrim i veprës penale. Dhurimi i dy njësive të shërbimit nga ana e sipërmarrësit Sejt Fishta në kompleksin Fishta në Velipoj është bërë me vullnet të lirë, është kryer konform ligjit, janë paguar taksat dhe është kryer në funksion të një kooperimi të ardhshëm midis meje si sipërmarrës dhe kompleksit Fishta në qytetin e Velipojës. Konkretisht, kemi folur me zotin Fishta për ide dhe projekte për të zhvilluar atje kurse trajnimi, shkolla vere, aktivitete të ndryshme. Është e vërtetë që kontakti me zotin Fishta ka marrë shkas nga një lidhje miqësore një prej klientëve të mi ose të ardhmën klientëve të mi, por konteksti dhe arsye e dhurimit janë krejt e tjera dhe nuk lidhen fare me shpërblimet e drejtë për drejta për torthorta për çështjen Aliko. Cilat janë hapat e mi të mëtejshëm? Sigurisht që do kërkoj, do apeloj masën e detyrimit e paraqitje, do të kërkoj pafajësinë dhe pastaj sigurisht dhe dëmshpërblimin. Nderuar miq, ish koleg, kishte dy komente nga pozita e mia si qytetar. S'pari si qytetar unë mendoj që çdo shkelje e ligjit duhet marrë dënimin e merituar, aq më tepër vrasjet e një polici të rënë në krye detyrës. Por kjo duhet kryer përmes një procesi, duhet kryer në përputhje me ligjin dhe duke respektuar të drejtat e njeriut, legjislacionin fuqi dhe parimet e një procesi të drejtë dhe të rregullt. Të dy këto çështje janë ende në shkallën e tretë, janë ende çështje të papërfunduara. Në këtë kuptim, nuk ka asnjë kontradikt mes bindjes time morale si qytetar, ndëshkimin e çdo shkelësi të ligjit, aq më tepër atyre që kanë vrarë një polic në krye detyrës, me të drejtë një procesi të rregullt ligjor në funksion dhe funksionin e dobishëm që ka një studi ligjore për të ofruar shërbime ligjore për të akuzuarit, për të siguruar viktimave dhe shoqërisë drejtësi. Sipas opinionit ligjor të ekspertëve të mi, shkalla e tretë e gjykimit ose gjykata e Strasburgut do të ofronin shumë më tepër mundësi për një gjykim të drejtë të kësaj çështje, të këtyre dy çështje ose të kësaj çështje. Së dyti, a është çështja ime e nxitur politikisht për shkak të zhurmës kaq të madhe që ajo grumbulloi? Unë nuk mendoj se jam viktime ndonjë procesi politik. Nuk jam absolutisht i bindur që kjo çështje duhet interpretuar politikisht, pavarësisht se dikush ose aktor ndryshëm politik mund ta bëjnë këtë. Mendoj se kemi të bëjmë me cilësinë skandaloze të sistemit drejtësisë së vjetër në Shqipëri, gjykatësit që dhanë masën e parë të arrestit dhe prokurori janë ende të pavetuar, pa futur në procesin e vetingut. Mendoj se kemi të bëjmë pra me cilësi skandaloze të këtij sistemi, me një protagonizëm të smur lokal të segmenteve drejtësisë. Unë përmet kisha qenë vetëm një herë në vitin 2014. Imagjino të kisha kryer kaq shumë krime. Si e tillë kjo çështje nuk shërben fare para skënd si bilanc i luftës ndaj korrupsionit ose ndaj krimit.
është një proces i pakuptimt, absurd, për të qenë i qëllimshëm, aq më pak politikisht. Së treti, duke respektuar parimin e përgjegjësisë personale para ligjit, marrëdhëniet e mia personale me njerëz të dashur apo të afërt tyre janë objekti plot i privatësisë. Çdo veprim imi për të mbështetur, për të mbështetur financiarisht, moralisht apo dhurim brenda ligjit është një vullnet imi personal në kuadrin e marrëdhënieve private. Këtu nuk ka asgjë në kundërshtim me ligjin, nuk kam kryer asnjë veprim kundërshtim me ligjin dhe nuk kam bërë asnjëherë këtë çështje, jo vetëm për të afërmit e mi, njerëzit e mi të afërt, por edhe për të tjerët. Së katërt, unë mendoj se veprimi i lirë në kuadrin e lirisë tregtare përfshi dhe aktivitete të tilla si studie legale, jo vetëm është një drejt dhe një interes i ligjshëm në funksionin të iniciativës lirë ekonomike, por është një interes i rëndësishëm publik. Mirë funksionimi i këtyre shërbimeve juridike për respektimin e ligjit dhe drejtave të njerëzit për këdo i shërben një misioni më të madh të përbashkët që si shoqëri duhet realizojmë në kompleks. Të gjitha institucionet, përfshi dhe këto pjesë të sistemit të drejtësisë. Studiet legale janë pjesë e sistemit të drejtësisë ose shërbimet e avokatisë, dhënia e drejtësisë. E fundit, veprimtaria ime publike, deri në periudhën që kam qenë gazetar dhe pastaj si përmarrës është frymëzuar nga respektimi i plotë i ligjit, nga parimet shëndosha në lidhje me mënyrën se si pozicionet e mia në këtë rast në kuadrin e studieve ligjore janë pikërisht për të kryer çdo gjë konform ligjit, për të realizuar qëllimin dhe objektin e iniciativave të mia të ndryshme në kuadrin e studieve ligjore, shërbimit ligjor të klientëve në funksion të dhënies drejtësisë. Por imagjinoni, dhe ky është ndoshta pika ku ka interes dhe kjo paraqitje ime para mediave. Kur një sipërmarrës i një prej 250 bizneseve më të mëdha private në vend, një prej 250 punësuesve më të mëdhenj në vend, kur mua më bën kaq shumë shkelje pa drejtësi ose kam kaq shumë vështirësi për të gjetur të drejtën, imagjinoni qytetarët e thjeshtë. Drejtësia dhe cilësia e ofrimit të drejtësisë në vend është një gjendje alarmante dhe duhet të jemi të gjithë të shqetësuar. Unë jam i gatshëm të përgjigjem pyetjeve brenda kufizimeve që më ka vënë vendimi i gjykatës për të mos folur për seancën dhe për procesin, por jam i gatshëm të përgjigjem gjërave që kanë mohimeve ose pohimeve gjërave që kanë rrjedhur në media. Patjetër, dhe bëri akuzën e vet deri sot. Jemi një proces në një fazë shumë delikate të rrethimit. Çështja juaj dhe dosja juaj është në pritje për të marrë nga SPAK dhe shpejt presim që edhe ata të vendosin për kompetencat dhe për rretimin në lidhje me akuzat që vjen nga ju. Duke parë që këto institucione të reja do të hetojnë pikërisht njerëz të cilët deri dje kanë qenë të papreshmit. Mendoni që do keni besim të SPAK-u në rretimin e çështjes tuaj, ata do kërkojnë drejtësi dhe do kërkojnë ndryshimin e masës, por ndërkohë nuk përballeni me një vendim të SPAK-ut që mund të kërkojë dhe ai vërtet ndryshimin e masës, po me një masë më drastike. Kush do të jetë përgjigjja juaj dhe a ka ju e mohuat faktin që ka zëra se kjo nuk është çështje politike, por në fakt ekzistojnë fakte të cilat të çojnë drejt kësaj gjëje. Zoti Cili, sepse operacioni për arrestimin tuaj është marrë pikërisht në disa studio ose zyra politike nga informacionet tona. Atëherë, pyetja jote është komplekse anduena. Unë do të them dy pohime. Unë nuk kam asnjë informacion që jam viktimë e një procesi politik. Dhe përderisa nuk e kam, nuk mund të them të kundërtën. Është shumë mirë që çështja ka ardhur në SPAK për një arsye shumë të thjeshtë. Dhe kjo tregon profesionalizmin e jashtëzakonshëm të akuzës. Dihet që nga 1 janari çështjet për ndikim të zyrtarëve janë objekti i SPAK-ut. Dhe përveç mos kompetencës rajonale, kjo çështje kishte edhe një mos kompetencë lëndore, siç shprehen profesionistët. Pra, ky objekt nuk mund të hetojë nga një gjykatë ose nga një organ lokal i drejtësisë. Pra, është mjaft mirë që çështja ka ardhur në SPAK, ku të paktën do ta provojmë, do ta shohim. Kemi mjaft më tepër besim në profesionalizmin, në, po themi, kompetencën dhe kemi minimalisht prokuror ose gjykatës të vetuar. Unë jam jashtëzakonisht i bindur për pafajësinë time dhe besoj që sistemi do ta konfirmojë këtë sepse e gjitha ndërtohet mbi diçka që nuk ekziston.
parë që nuk I kishit përgatitur tarifat për vlerat e ofrimit të shërbimit, po si keni vendosur ju marrëdhëniet për 30.000 euro me familjarët e tij zyrtarit dhe me vlerë paktën nga Pergjimet afro 750 apo 1 milion euro me familja Enrico dhe pyetja e dytë që unë kam. Pomoria njëherë në kërkesën për gjykim flet për një takim tek Hotel Tirana me një funksionar të lartë të drejtësisë. Pastaj herën e dytë e heq fare. Atëherë, po, e kuptova. Patjetër. Atë elementi I parë. Unë deklarova në lidhje me fshenjën e të ardhurave që nuk kam realizuar asnjë të ardhur, përpasoj as kam marrë, as kam kthyer asnjë para në lidhje me këtë çështje. Dhe thash shprehmisht që ishim me dy çështjet përkatëse dhe me çështje të tjera civile, familjare, tregtare, në proces negociate. Dhe në proces negociate, është proces parapërgatitor. Çfarë janë këto shuma? Këto shuma nënkuptojnë një diskutim I të cilin se janë bërë shumë takime, që nuk ka sens që të hyjmë detaje çfarë është diskutuar, nënkuptojmë dy dallimet mëdha. Çështja e parë është një çështje komplekse me 13 të dënuar dhe me siguri për kompleksitetin që ajo ka, sipas vlerësimit të opinionit dhe vlerësimit të ekspertëve të mi, sepse unë nuk jam profesionist I fushës, unë jam thjesht pronari mazhoritar ose ortaku mazhoritar I studisë ligjore dhe si till kam të njëjtat tagra dhe mbrojtja që kanë avokatën në ligjin e avokatisë për liri negociative, për konfidencialitetin etj. Janë të tilla që deri në këto dy në shkallën e tretë, në shkallën e separuar, teorikisht mund shkonin deri në një X kufi, të cilën unë sot se mbaj mend se mund të kenë diskutime të ndryshme. Është një diskutim për një person, për dy persona, për 13 persona, por totali I çështjeve të kësaj natyre, të cilat për shembull të them një detaj, mendohet që janë kamiona me dokumenta. Pra çështja është e madhe, komplekse, me shumë element dhe me shumë persona. Por kush e ka caktuar në Republikën e Shqipërisë një kufi të kontratave? Askush. Palët diskutojnë, aq më tepër që ishim në nivel diskutimi. Kaq mund të thoya për çështje. Së dyti. Ne bëjmë shumë veprimtari në jetën tonë të përditshme. Ne jemi këtu, u takuam këtu për shkak të një akuze. Nëse ose 2 akuzave ose 5 akuzave, do t'i përgjigjemi atyre fakteve në funksion të këtyre akuzave. Organi prokurisë ose kushdo tjetër të më dëshmojë se kë kam takuar, çfarë kam bërë dhe unë do t'jap përgjigjen time. Përgjigja ime është kjo. Nuk kam takuar për këto dy çështje asnjë gjykatës dhe asnjë funksionar të sistemit të drejtësisë. Dhe në përgjithësi në gjithë jetën time nuk kam takuar asnjë gjykatës për të ndikuar ose funksionar të drejtësisë në një vendim të ardhshëm gjyqësor, sepse po takosh për një vendim të kaluar është histori, është kuriozitet. Këto janë deklaratat mia shumë përgjegjshme, shumë ligjore dhe publike dhe në proces. A përfshin në negociatat tuaja dhe për shpejtimin I gjykimit në gjykatën e lartë dhe si do të realizohet kjo ndërkohë që dihet që gjykata e lartë ka 35.000 dosje? Pikërisht ky është absurdi. Kur një gjykatë e lartë nuk ekziston, kur si thua stoku I dosjeve është I tillë, është absurde të mendohet ushtrimi I këtij ndikimi edhe sikur të ishte qëllimi im që nuk ishte. Ja, do të përgjigjemi po. Shumë gjëra kanë dalur në media, po të them ato që qëndrojnë dhe ju më pyesni, unë konfirmoj ose rrezoj. Sipas procedurave ligjore dhe opinionit të ekspertëve të mi ligjor, ekziston mundësia E përshpejtimit për çështje të rënda, për çështjet sepse mendoni që në një proces të papërfunduar në shkallën e tretë ka njerëz që kanë psikologjikisht dhe praktikisht vuajtjen e dënimit përjetshëm. Mendoni çfarë është? Ky grup dënimesh hyn në grupin e çështjeve të përshpejtuara. Është një hapësirë ligjore plotësisht e mundshme që të kërkohet përshpejtim I një çështje. Në fakt, është gjëja më logjike e botës. Pra bën pjesë brenda tagrit ligjor
dhe hapësirave ligjore që ka një avokat ose një studio ligjore. Për shpejtimin patjetër, për shpejtim po, sa më shpejt, a ka mundësi të ishte çështja e parë, pse po unë sapo e thash nëse ishit këtu që nuk kam takuar askënd për asgjë. Unë do kisha qejf që aty ishte çështja e parë e gjykatës së lartë ose çështja e parë dhe e dytë. Edhe do përpiqesha nëpërmjet procedurës për shpejtimit që të ndodhte. Por kaq, është brenda tagrit ligjor, po. Po. Atëre, elementi i parë, për çështjen e Zyraj po, është marrë prokura e përfaqësimit sepse ende po përfunduar marrëveshja tregtare për shkak të faktit se në datë 29 përfundonte afati 45 ditor për apelimin dhe kjo prokurë është marrë, është realizuar, dosja është marrë dhe është bërë rekursi në gjykatën e lartë. Pra që bie edhe mashtrimi, kë kemi mashtruar, veprimet janë kryer. Kurse çështja tjetër jo akoma sepse ishte një situatë krejt tjetër teknike, edhe ligjore. Lidhe me afatet. Pra kishte kohë. Po filloj nga kjo e dyta. Personalisht, nuk kam marrë asnjë njoftim. Pra unë mbaj përgjegjësinë personale, kurse për disa element mbaj, po themi, them të vërtetën për të punësuarit e mi. Unë nuk kam marrë asnjë njoftim nga askush që ishte një urdhër ose një urdhër ndalimi e çfarë kontrolli. Sepse nëse do kisha marrë në thonjza, nuk bën pjesë në bindjet e mia qytetare, minimalisht do kisha bërë një përpjekje për të për të bërë diçka tjetër, Kështu që unë personalisht nuk kam marrë asnjë njoftim për këtë gjë. Në lidhje me familjar, unë e thash që ose personat e afërt. Unë thash që unë duhet ta inkuadroj këtë në kuadrin e veprimit krejtësisht privat. Me personat e mi të afërt, unë pashkelur ligjin, komunikoj, dhuroj, flas, mbështes, këshilloj, etj. Po, është e vërtet që kontakti me zotin Fishta, me sipërmarrësin nderuar, është realizuar nëpërmjet të afërm dhe një prej këtyre çështjeve. Por pas kësaj, pas shumë biseda, se bisedat janë shumë takime, disa takime, krejt të lirshme, krejt legale, krejt në ambiente publike, biseda në telefon, nga kontakti është nisur nga këtu, por pastaj bashkëpunimi ka devijuar në një plan tjetër, që do të thotë si institucione mund të bashkëpunonim në kuadrin këtyre mjediseve të shërbimit për të ardhmen. Është gjetur zgjidhja e nisjes të bashkëpunimit përmjet një kontrate dhurimi për cilën është paguar taksa, është dhënë prokura e ligjshme, është paguar taksa, është regjistruar në hipotek. Pra, çfarë fshehje ka të dhurosh një pronë të ligjshme? Nuk ekziston koncepti i fshehjes së të ardhurave. Kur një pronë është e ligjshme, ajo nuk është as fshehje të ardhurave për përveç se kemi paguar taksën e dhurimit. Dhe në Republikën e Shqipërisë më duket edhe taksa e dhurimit dhe shitjes është e njëjta gjë, është po e njëjtë. Kështu nuk ka dhe dëm as shoqëria nga kjo. Unë mendoj që çdo çështë pyetja si e tillë nuk ka kuptim. Çdo zyrë avokatore ose studio ligjore më saktë ka qëllim të jap pra sa besohet, të jap klientëve të tyre, ju lutem edhe një herë. T'ju jap dënimin sipas ligjit më minimal të mundshëm ose mundësisht pafajësinë kur rrethanat janë të tilla. Po është çështje ekspres, unë nuk jam avokat, nuk kam licencë avokati. Thjesht unë kam interes të ligjim që studio ligjore të ecë dhe të siguroj klient. Në këtë kuptim, kjo është një pyetje absurde. Që jo, nuk e kam premtuar këtë gjë, kam premtuar një vendim të drejtë, gjyqësor, profesional, shoqëruar me një fushat komunikimi
Dhe unë mendoj që do ishte një risi, ose do ishte risia jonë, sepse tregu i studi ligjore është shumë i ngopur në Shqipëri, ka shumë studi ligjore, pra cila ishte po themi risia ose e veçanta, bashkuar me organizatat e drejtave të njeriut, të cilët përsëri duhet kthehen fuqishëm në për komisariate, edhe misione ndërkombëtare, në salla gjyqi, në vende barabugimi etj, sepse ka shkelje flagrante procedurale dhe përmbajtësore të drejtave të akuzuarve. Ju jeni? Po. Ju tha që keni 75% të aksioneve në këtë studi ligjore. Normalisht, kush janë personat të tjerë që janë lidhur me studio, cilët po themi avokat mund të jenë përfshirë të funksionuar në këtë studio, pak shumë për logjistikë transparencë. Shumë transparencë. Sa është në QKR, vendimi është në QKR dhe mund t'ia furnizoj kopjen. Për koncept procesi të drejtës së gjyqësore, çfarë faktikisht e kemi? Okej. Atëherë, kushti legal i drejtës i studios legale, si shoqëri tregtare, shoqëri në përgjithësi të kufizuar, është që duhet jetë së paku një nga ortakët duhet jetë me licencën e avokatit. Ky është Betim Shkupi, i cili ka 25% aksioneve. Së dyti, studiet legale dhe shërbimi avokator në Shqipëri janë pjesë e sistemit integral i sistemit drejtësisë, siç janë noterët, përmbaruesit, gjykata e parë, gjykata e dytë etj. etj. Dhe ato kanë një funksion jashtëzakonisht të rëndësishëm. Imagjinoni një shoqëri me cilësi të dobët, të pafuqishme dhe jo profesionale të shërbime avokatore ose shërbime të konsulencës ligjore. Në këtë kuptim, them që këto institucione kanë një mision shumë të madh për të siguruar drejtësi për çdo. Dhe për të siguruar që askush të mos marrë një dënim përtej ligjit, askush mos i shkelen të drejtat, aq më tepër askush mos dënohet pa prova. Ky është kuptimi i gjerë, interpretimi i gjerë i misionit që ka çdo institucion i sistemit drejtësisë, çdo element për të dhënë drejtësi. Dhe mendoj që ky është interes publik. Të gjithë jemi të interesuar që të jepet drejtësi, qoftë në ndëshkimin në masën e parashikuar nga ligji të kriminalëve, të shkelësve të ligjit, qoftë në mos teprimin ose mos shkeljen drejtave të tyre që kanë kryer një shkelje të caktuar. Aq më temi dënimin si të thashë, po. Jo, s'ka problem, po. Jo, nuk i kam marrë, nuk i kam marrë, sepse procedura parashikon që mos hym teknikisht që ato jepen diçka ose pjesë për të bindur gjykatësin, kur ti marr, kur të vi dosja plot, do të jemi qartë se çfarë ka ndodhur në të vërtetë. Plotësisht. Nuk kam takuar, nuk kam influencuar, nuk kam pastruar produktet veprës kriminale. Ku bazohet keqkuptimi i akuzës ose dashakeqësia e akuzës, ose ngritur akuza kaq të mëdha ndaj jush, të cilat ju i hipni poshtë kërkesë. Keni ju ndonjë dokument që mendoni që ata janë keqkuptuar, që ju kanë akuzuar? Po, atëherë. Dy parime. Ne dim që drejtësia ka gabime të mëdha deri tek dënimet me vdekje. Dim që pas vitesh të tëra në sistemin amerikan janë zbuluar, pra sistemi i gjithë mund ndërtohet mbi një keq kuptim. Ju jeni letrar zoti Agolli dhe dini tragjedinë e famshme të Shakespeare-it me motivin e shamisë së Desdemonës. Cila është shamia Desdemonës në këtë rast, ose kush është ai fakti që ka krijuar gjithë keq kuptimin? Nuk e di, pres që ta mësoj. Ndoshta ky takimi pretenduar me një funksionar të drejtësisë nuk ekziston. Nuk ekziston në kuptimin e influencimit për këtë çështje. Pra, latinët kanë një shprehje negatotum, asgjë e vërtet. Kjo ose kemi dhe romanin e famshëm Shkëlqimi dhe rënja e shokut Zylo, ku ai thotë që unë jam muri lart, dhe Zylo thotë po unë të heq tullën e fundit. Pra, ka një tull ose ka një fakt keq kuptim ose ka një fakt të prodhuar ose të shikuar në një kënd të ndryshëm që rrezon krejt që rrezon të tërën. Çdo gjë tjetër është veprimtari brenda etikës profesionale të sistemit të avokatisë, brenda marrëveshjes
së lirë tregtare dhe brenda lirisë tregtare. Shikoni absurdin. Në sallë ishin të arrestuar dhe të mashtruarit dhe mashtruesit. Kush është ankuar për mashtrim? Duhet ankohet dikush për mashtrim që të konstatohet, të akuzohet dikush për mashtrim. Së dyti, kishte edhe mashtrim dhe ndikim tek personat zyrtar. Pra, nëse ka ndikim, atëherë s'ka mashtrim, është realizuar ndikimi. Nëse s'ka ndikim, pra sakt. Pra, nëse ka mashtrim, s'ka ndikim. Nëse ka ndikim, s'ka mashtrim. Absurditeti ishte shumë i madh, por sidomos lidhja me çështje krejt tjera të vogla, tjetër unë kisha qenë përmet vetëm një herë në vitin 2014, domethënë. S'kishte asgjë që të mlidhte me atë çështje dhe me atë lloj institucioni, po. S'ka si plan B as si plan C, sepse ka një plan A që është e vërteta. Dhe e vërteta nuk ka asnjë nevojë për plan B ose C. Po jo, nuk ka për edhe 2-3 pyetje, s'ka problem, po. E nderuar, unë di që edhe dhoma e avokatisë do ta trajtojë ankesën e 2 avokatëve për këtë shkelje skandaloze. Unë di që avokatët e mi po merren me trajtimin profesional të çështjes dhe është kompetencë e tyre ose po themi njohje e tyre se çfarë do të bëjnë. Di të them vetëm diçka tjetër, që ti them mbaj përgjegjësinë totale të gjërave që kam bërë ose që nuk kam bërë dhe në çfarë kuptimi i kam bërë. Unë mendoj që është një moment për të ndalur fort në aksidentalitetin, delirin, pakuptimsinë e shfushatave dhe operacioneve të kësaj natyre, sidomos lidhjes që nuk ka sens mes disa elementeve. Teorikisht, të vihesh në institucion të drejtësisë është gjë jo vetëm e detyrim, por është normale dhe është e dobishme. Machiavelli thot akuzat e sqaruara janë e zbardhura janë më të mira se akuzat e pabëra. Kështu që në këtë sens, unë mund të isha objekt një jetimi në mënyrë absolute, mund të isha thirrur nga një hetues, nga një OPG, nga një prokuror, mund të isha përgjuar, nuk ka absolutisht asnjë problem teorikisht. Por duhet isha thirrur si brenda kësaj çështje, jo me 14 çështje të tjera, prodhim, falsifikim, trafikim, gjëra të kësaj natyre. Dhe mund të isha marrë krejt normale, sepse s'kisha asnjë precedent, s'kisha asgjë të mëparshme në jetën time të kësaj natyre që të pozicionohesh në këtë mënyrë. Opozita ka përmendur emrin e një nga kandidatët për gjykatë të lartë, si personin që është takuar. Atëherë. Unë nuk jam po të isha avokat me profesion, unë do të thoja nëse dhe po të kisha parë këtë dosje, do të thoja që në këtë dosje ka këtë gjë ose ka pafajësi, ka fajësi të pjetshme, ka ku diun etj. Por nuk jam dhe nuk e lejoj vetes të flas për gjë që nuk jam profesionist. Ditë them që në opinionin ligjor të ekspertëve të mi, kjo çështje në gjykatën e lartë ka hapësirë jashtëzakonisht të madhe për të dhënë drejtësi e cila nuk është dhënë dhe minimalisht pretendojnë të dënuarit, nuk është dhënë në shkallët e mëparshme. Ky është logjika më normale mbi cilën ndërtojmë kalimin nga një shkallë në shkallën e tretë. Ju kujtoj pa cinizëm që i fajtor është dikush që dënohet me një vendim të shkallës të formës së prerë, apo jo. Se kundrejt populizmit dhe disa çështjeve të kuptimit të moralit publik, ne harrojmë disa parime bazë të sistemit demokratik. Dhe thash dhe në fillim që si qytetar moralisht unë jam për dëshkimin më të rreth brenda ligjit të çdo kujt që qëllon një punonjës policie. Po kjo përmes një procesi të drejtë dhe
të rregullt. Personazh publik po aq sa do president, kryeministër apo showman. Sa do të ketë fatura që do të shkojë për të. Atë do ta vlerësojnë avokatët pas marrjes së pafajësisë, por unë di të them që vërtet po i shkaktohet një dëm për të rastit tim, një dëm shumë i madh shoqërisë shqiptare, se në fundit janë dëmshpërblimet janë pjesë e buxhetit të shtetit, paguhen nga buxheti i shtetit, nga spektaklet kësaj natyre, nga aprofesionalizmat të kësaj natyre apo nga absurditetet të kësaj natyre. Unë them që ka diçka për tu ndaluar këtu, vërtet në organet e reja të drejtësisë, në inspektoriate, në sistemin e prokurisë përgjithshme, për të kuptuar vërtet se në çfarë gjendje është cilësia e dhënies drejtësisë në këtë vend. Jo vetëm në funksion të mosshkeljes drejt njerëzit, por në funksion të mosdëmtimit të për ekonomi, ajo që quhet ekonomia e ligjit. Mosdëmtimit të shoqërisë, shoqëria nga drejtësia duhet të përfitojë ekonomikisht dhe jo të pësoj. Unë jam thjesht pronari i studios ligjore. Studio ligjore ka strategjitë e veta, ka planin e vetë të biznesit, ka planet e veta dhe personat përkatës që punojnë aty. Unë nuk jam i punësuar i vetes time. Unë jam thjesht pronari. Se nuk di absolutisht asnjë gjë, sepse thash dhe herë që është ajo shoqëri tregtare që ka objektivat e veta ekonomike, ka qëllimet e veta, ka menaxherët e vet, ka mënyrën si funksionon. Mund ta vazhdoj, mund të marrë një çështje tjetër, mund ta lër, mund të marrë edhe 4 tjetër, është një gjë është pa kuptim si pyetje. Faleminderit shumë.